E pate, sa I thonë ti thuash deri taj? Kam filluar të bëjnë naze. Ranë përpjekje me italianë zëtë Gjezim. Kjo punë po bëhet gjithmonë me vështirë. Se kanë filluar të ngatrohen dhe ata të nacional të shqrimtares. Mos duan gjë pjesët ata? Ata e quajnë vetën qeveri dhe duan të vendosin ligjet e tyre. Çdo shtet ja vë kufit kontrabandës. Ne I lançim ne. Tani që ngritën edhe çetat e ballit? Po të këndojnë ndryshe qyqja. Megjithatë, herë duke shtrënguar dorën, e herë duke e lëruar, ne duhet bëjmë për vete sa më shumë njerëz. Jo vetëm për fitimet tona. Duke na shërbyer ne, ato janë më afër nesh se sa nacional shqiptares. Po ky drejt oficeri çdo më. Ne sikur ja luajm rrotën. Po në shtarësh. Urdhrin e kishin zinë projë për Afrika dulnaç. Pago se sot. Ishte gjithaj madh. Kaq më dha. Po zbesuat pyeteni vetë. Vetëm me ka një lloj kupos. Këta janë për ty. Besoj e kënaq. Po pse këshuan mes nas? Na prish makina rrugës. Mi serve zot Gjezim. Urdhroni pranë. U lodh je. Tregoj shoferit ku shkarkoj. Çfarë thonë? Krip, shuaj, lëkur, ca kuti me çikollata, kuti qumshi, edhe ca ilaçe për andej. Afroj makinën. Se kush po na e hedh nga ju të dy nuk po e marrin lesh. Zotë Gjezim, u bë e dyta herë që po më thua këtë fjalë. Derisa dyshoni, merreni mallin edhe shpjereni gjetër. Që tani? Jashtë nuk tani. Shiko. Po na tregon dhe rrugën. Që kur kështu Gjezat? Mirëbesimi është ligji numër 1 I kontrabandës. Ju nuk doni ta kuptoni këtë. Ishte kota të vazhdo. Zoti Gjezat, mjafton të luaj pakës gishtin. Ç'është kjo? Edhe plumi do të dalë në anën tjetër. Edhe nga ky bark I vlliqur, Ja. mirëbesimi që ka ligji numër 1 I kontrabandës. Bukur shefë. Mirë. Do të presim sa të kthehet edhe Angjëlli, e të shohim të gjitha me radhë. Ama po që se na ke hedhur, të mori lumi ty me gjithë dyqan. Pra, kjo e ka radhën më vonë. A e di që jemi pangrën? Po shkoj të përgatit diçka. Tani fare mirë. Njerëzit e mësuar merren vesh me njëri tjetrin. Po ku je o Angjel, ku je? Kam gjithë ditën që po të pres. More mallin? Po në rrugë, po në les, po në afton brenda. Kur u ktheve? Sot në mëngjes. Mallin e çovën vend. Zoti Qazimi, zoti Kasami janë miqtë e mi. E në sy të tyre mund të flas pa frikë. Angjëlli, nuk të tha ta shoqëronja. Pa I duhet vinte me ty. Ja, nuk më tha gjë. Ai duhet vinte me të mbretur mallin. Po tani që s'po vjen asaj asparat, si bëhet? Mos nuk ja dorëzuat atij në dorë, jo? E sa të vej, nuk të lejoj të flasë shumë me mua në shpindime para tjera. Ti ma një ndërshmëri. Se të thash nuk të vrava, Angjël. Pse nuk vjen të qiroj llogarita e kapuk? Është janë më leqër ata florire I mërzatëri. E lakmojnë të gjithë. Po dëftes për mallin që mori të dhagje? Dha një copë kartë, po, se që shkruar në të nuk e di. Tu asjell?
Mos ka ndërmend në lërpendet ai shef. Në gjëzat duhet veç pa tjetër të na e sjellësh. Morë vesh? Prandaj kërcet kjo. E çfarë? Ishte na ai kokën ke mallë. Rastësisht, dëgjova se po i thoshe dikujt se nesër do vinte testanët e kripës. Po nuk u sqarua puna me Angelin, ti je i mbaruar gjëzat. Prandaj mos u përderet sinjal. E lihesh me shtë rruga? E lirë. Po me që edhe mbi mua rëndon dëshimi, po ju shoqëroj bashkë me Timbir. Po ju sjell edhe kartën. Duhet të takojmë pa tjetër. Sot më besohet të mishës që ke veshur, e jo me ortakut. Asnjë lëvizje pa qesë ullim se të koka. Të bukur e pas ke zakonin e mikpritë shqiptarëve. Nuk duan si fjalë. Kam dëgjuar boll. Jashtë. Jashtë tash! Me qirina i gjete këtë njeri? Si ma punore kështu, Angele. Mua që t'kam dashë se vlam time. Harrove që t'kam bajtu me bukë. Unë more me shpatullat e mia. Ty edhe një takëm si ty. Mirë. Prandaj mbyll e gojën edhe mos më tërtëllit shumë pa luaj këmbët se... Papa, po në ikën! Ku? Ku të shkosh për pushtit? Që dhe ti? Aq në i buqeni. Qena. E pate? Rini urë se të jo njës juve për në atë botë. Hajde vis! Po ti? Erdha komisar se mi shpatulla më rëndon një barë madhe. Barë e turpit. Erdha që t'na bëni gjyqin e vërtet. Tani na gjykoni si pasërës. Ky është peshku i madhe kontrabandës. Ja dhe peshku i vogël. Unë jam kafshë Samarit. Kurse ky nuk ka më punë me këtë meselet të fëlliqur. Merrni. E paqja halal. Të sqarojmë o zoti partizan. Deri më rëndjallë, sqarimet i bëjmë më vonë. Merrini.